الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسون فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما يمنع الله تجد مشيش متمشروسط فلنرم الله زوت كروسن بطرة مرسي ذا بكينا دتي شوشن متداشرين تي ذا درقوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم dhe me gjithë ata besimtar dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në gjykimin. Allahu xhala xhelalu i nutëm duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, sa të jemi gjallë o Zot, na e mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i takon dhe siç ka hije banorëve të xhenetit. O Allahu Zoti i gjithësisë, na ruaj nga zjarri i xhehenemit, sa të jemi gjallë o Zot, na e mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund të jetë shkak dhe sebeb që të dënohemi në zjarrin e xhehenemit, qoftë kjo për veprat, qoftë për fjalët apo për sjelljet. Allahut i lutem që na forcoj imanin dhe besimin. Allahut i lutem na i rregulloj dhe përmirësoj punën e botës tjetër. Allahut i lutem na i rregulloj punën e kësaj dynjaje se ne këtu po jetojmë. Allahut i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapë dhe të mirat. Allahut i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me tëtë në dërbritin një ebër gjithmonë gjunahet dhe më katët. Allahu Gjellë Gjellalu i nutëm që ne sonë të papërjashtim të jemi për atyre njerëzë për cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish ngulen në një shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot, për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Zoti do të qetësoj shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, lutem Allahun që bashkë me ti dhe me melajket e Zotit këtu. E Zoti do t'i përmend atij ku është ai, lutem Zotin që ne jemi për këtyn e njerëzve që Allahu i përmend atij ku është ai. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: "Dhe kur çohen nga këto vende, dikush nga qielli thërret, çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithat këqijat që keni pasur këtyn se vave, Allahu na bëv të gjithë për këtyn e njerëzve." Ya Rabbel Alamin. Amin. Ashtu siç edhe të mërkurat ecin dhe si qëndrojnë asnjëherë në vend, në ditët ecin dhe mësimet ndjekin njëra tjetrën, kështu edhe jeta e njeriu është në lëvizje të vazhdueshme dhe njeriu përbërësi i jetës së tij është dhe ai në lëvizje pavarësisht se ndonjëherë duket sikur flen gjumë, ndonjëherë duket sikur rrin i qetë, ndonjëherë duket sikur është duke bën ndonjë punë. Në njëherë duke si kur me të vërtet po ajesën, po faktikisht a jeshtë në lëvizjet vazhdushme. Pas e s'ka asë një gjë që ndronë stabil, është dhe gjë është në lëvizje. Pavarësisht se në pamjet jashme duke si kur është stabil dhe e qëndrueshme, po faktikisht në çdo gjë ka lëvizje dhe çdo gjë lëviz. Kështu që edhe njëri ju lëviz drejt një pike të caktuar, e pike të caktuar është vdekja e ti, që do të thotë është një derë ku njeriu do të futet në një botë tjetër krejt ndryshe nga jeta e kësaj bote. Dhe ajo pastaj ka një pikë ku do të përfundojë dhe do të çelët një derë tjetër që është krejt ndryshe nga dy jetët që ka jetuar njeriu më herët, që është jeta e ringjalljes dhe ditës së gjykimit, për të përfunduar pastaj në njërin prej dy dyerve ose në xhenet, Allahu na bëj për banorëve të xhenetit, ose në xhehenem, Zoti na ruaj të gjithëve nga zjarri i xhehenemit.
Duke qenë se ky rrugtim i njerëzit përfshin atë që quhet jeta e njerëzit, e duke qenë se jeta e njerëzit është kapitali i tij më i rëndësishëm, mund të jetë shkak që kjo jetë që njeriu e jeton me mënyrën se si ai jeton jetën, që të fitojë kënaqësinë e Zotit dhe xhenetin, dhe mund të jetë kjo jetë kapitali i vetëm që ka njeriu, që ka mundësinë e vetme për ta shfrytzuar, domethënë. Mund të jetë sebeb dhe shkak që njeriu ta humbi davan, ta humbi betejën dhe të fitoj hidhërimin e Zotit dhe ndëshkimin e ti Zotit në ruaj. Normalisht që kërë këtim nuk është i letë, nuk është i letë si nga ana fizike, ose material, për nuk është i letë edhe nga ana shpirtërore, edhe nga ana e besimit nuk është i letë. Nuk është i letë. Për këtë arsye, përse për këtë anës fizike, njëri ju rritet, zhvillohet, nga bebe, fëmi, pastaj rritet, bot, adolescent, pastaj rinia, pastaj bornia, pastaj vjen duke e thyr muhabetin, pastaj vjen duke rën, derisa shkon pleqni, derisa shkon drejt fundit. Pra, përsa i përket anës të dukshme, nuk është i lehtë si proces. Ka i dhimbjet e veta. Fëmijëria ka dhimbjet që i përshtaten moshës fëmijërisë. Adolescenca ka ato problemet e veta ose shqetësimet e veta që i përshtaten asaj moshe, rinia ka të vetat, hallet e veta. Pastaj kur njeriu martohet, kret muhabete të tjera, pastaj derisa të bëhet me fëmijë, kret tematika të tjera, pastaj mbasi bëhet me fëmijën se Zoti i jep fëmijë, kret tematika të tjera, pastaj kur rritet e i rriten fëmijët. Nëse fëmia i vogël ta tlejte pa gjumë ose ta prishte gjumin, kur rriten tleshin pa gjumë. Vazhdojnë, ndryshon tematika kret. Pastaj kur fillon mu thyë dhe mu plak kret tematik tjetër, që do të thotë se nuk mbarojnë asnjëherë shqetësimet, telashet, problemet. Kjo është pjesa e dukshme. Po edhe ajo që është e padukshme dhe ana shpirtërore është i njëjti muhabet, i njëjti shqetësim, besimi, pikpyetjet, pikçuditset derisa të besoj, po mbasi të besoj, kur beson çfarë duhet bëj, pastaj si ta ruaj besimin e tij, sfidat, problemet. Ajo lëvizja e kurpës besimit nga lart poshtë, poshtë lart, nganjëherë afër, në njëherë bëhet lëvizje shumë e madhe, dhe gjitha këto shqetësime e shoqërojnë njeriu deri në momentin kur ai do të dorëzohet. Kështu që rruga nuk është e vështirë, nuk është e lehtë, është e vështirë. Në dyja kuptimet. Dhe nuk ka ndihmues më të mirë për të qenë suksesshëm në këtë rrugë sesa të udhëzohesh dhe të orientohesh me Zotin Xhelel Xhelalu. Nëpërmjet fesë, nëpërmjet besimit, adhurimet e përkushtimit Zotit Xhelel Xhelalu. Për këtë arsye vjen feja islame, feja me të cilën erdhën gjithë pejgamberët e Zotit, për ta udhëzuar dhe orientuar njeriu që të jetë i ndriçuar vazhdimisht dhe të ketë forcë dhe fuqi vazhdimisht për këtë rrugë deri në momentin kur të takojë Zotin e tij dhe të adhurojë shpirtin Allahut Xhelel Xhelalu. Dhe janë këta mësime, mësime të mërkurës, momente ndriçimi ose momente furnizimi në këtë rrugëtim i cili është goxha me probleme, me stresë, me shqetësime, deri sa të përfundojmë sukses, insha Allahu Teala. Sepse futet në atë kuptimin e gjerë të sprovës dhe të kalosh me sukses këtë botë, nuk është e lehtë. Nëse do të jesh i suksesshëm, pa tjetër duhet të kalosh sprovat, e që të jesh i suksesshëm, sprovat duhet të jesh i ndriçuar nga Zoti i gjithësisë dhe duhet të kesh forcë dhe fuqi prej tij. Sot inshallah taala do të ndajmë një moment shumë interesant që ka të bëjë me rrugëtimin e njeriu për tek Zoti. Është një moment që ka të bëjë me sakrificën, sepse çdo gjë që është e shtrenjtë dhe paguhet shtrenjtë. Dhe njeriu kur beson se do të gjejë tek Zoti Xhelel Xhelalu mirësi, shpërblime të mira, ai është i gatshëm të ofrojë për këtë gjë sakrifica, kurbane, të ofrojë sepse mendon dhe shpreson se nëse jep diçka ose shpenzon diçka ose sakrifikon diçka në jetën e kësaj bote, do ta gjejë tek Zoti i gjithësisë, tek Allahu Xhelel Xhelalu nuk humbet asgjë. Mësimi i sotëm
që ka të bëjë me rrugtimin për në ahiret dhe me një moment interesant të furnizimit njeriu për të qenë i suksesshëm në rrugtimin e tij në ahiret, është kapur nga thënia e Zotit xhelaluhu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. I japin përparësi të tjerëve, edhe nëse i kanë gjërat e kufizuara për vete ose kurse kanë diçka shumë mirë, po i japin përparësi të tjerëve. Ky ajet kuranor ka disa shkaqe ose arsye pse ka zbrit. Ky ajet kuranor ka zbrit për banorët e Medinës. Banorët e Medinës në një moment të zhvillimit të Medinës në thojza mësyhen nga një grup njerëzish të cilët nuk kishin asgjë. Një grup njerëzish të cilët quheshin muhaxhir ose emigrantët vinë në Medinë pa asgjë nga jeta e kësaj bote. Dhe Zoti xhelaluhu sprovoi banorët e Medinës me këta njerëz. E normalisht Allahu xhelaluhu nuk përcaktoi emigrimin në Medinë vetëm se Allahu e dinte se këta njerëz janë njerëzit më të mirë që mund të përshtaten me gjendjen dhe vështirësitë e banorëve të Mekës. Dhe u quajtën besimtarët e Medinës. Mbas kësaj që ndodhi, ansar, që të thotë ndihmëtar, ndihmues, sepse më të vërtet kanë bërë atë që rallë herë mund të regjistrohet në historinë e njerëzimit. Për të mos më thënë, unë nuk di në një rast se të këtë ndodhë si që ka ndodhë me banorët e Medinës. Allahu xhelaluhu, muhaxhirët ose emigrantët, i shpalli si vëllezër në të gjitha kuptimet me ansarët. Vëllezër, vëlla. E si pasoj, ansariu, pra banori i Medinës, çdo gjë që kishte e ndante në dy pjesë me emigrantët. Si ti ishte vëlla për gjallë. Dhe ky ligj ka qenë fuqi deri në një moment kur u shfuqizua, pasi emigrantët ose muhaxhirët e morën veten, u fuqizuan, atëherë e shfuqizoi Zoti ligjin e vëllazërisë për shkak të emigrimit. Dhe rastet janë interesante, po të lexosh komentet e ajetit habitesh. Se rasti i atij sahabiut për cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: kush e merr mikun tim sonte? Kishte ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një mik, një mysafir, e llogarit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'kishte me çfarë ta priste sallallahu alajhi wasallam. Megjithëse ai ishte pejgamber, profet, megjithëse ai ishte udhëheqës së shtetit, megjithëse ai ishte kryetar shteti, por megjithatë nuk kishte me çfarë ti priste njerëz sallallahu alajhi wasallam. Tha, kush e merr mikun tim për darkë sonte? Tha njëri prej sahabëve, unë. Shqyqy që pejgamberi sasem përkërkon të diçka, atërë tha unë. Tha pejgamberi sasem mere. Dhe kur shkojnë në shpinë e ti, nuk ishte në shpi vetëm se, vetëm një racion, ushqim. Ndërkohë që në shpi ishin sa veta, 4. Burri, gruja, fëmija, edhe miku që kishte ardhë, 4. Thotë o gru, thotë, sonë të kemi miqë, thaur burë qërë miqë. A jenë në Terezia, pa jo? Të e di shumë miqë, kërë i kësat nga shpia, nuk ishte vetëm se një racion në shimë. Tha është, o i gru, i tha pusho, se është miku i pejgamerit, misafiri i pejgamerit, së vëllohet së nëmë. Edhe Zotë, tha, në ka nëru që t'ja bënë në respektin sonë dhe. Thaur burë, a nuk gjete një natë tjetër me e bërë respektin, miku të pejgamerit ashtu si që takon, kur ti kishin mundësit. Tha i grupo, kjo nuk është me dëshirë. Kjo nuk është kur ti kemi ne mundësit, ti marim miqë të pejgamberit ose mësafirët e ti. Atëherë tha mirë, po qartë bëjmë? Tha ta japun zgjidhjen. Djalin tha vejë në gjumë. Zgjidhja e parë. Po mirë, tha kur të ullën e si do të ullën e? Sa kur të vi koha me urë që ti do të vishë të fillesh të bishë gjoja ushqimin, do të fikësh kanilin, ose qirion, lambën. Kështu tha, pjatën me gjelë e kalon ke miku, pjatën tjetër e thjelë ke unë. Dhe kortë,
u tha u bë, dhe kështu ndodhi faktikisht, miku ose mysafiri u ushqye, etjer, do të thoshte si u ngop miku me një racion ushqim. Nuk kanë qenë si ne ato që ne duam 2-3, mundësisht ketë dhe sallat, dhe në fund fare ketë dhe omëlsin, ketë dhe frut, sepse është mirë me shkencë që shoqërohet dhe me fruta. E kur vjen tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nesërmen, thotë Zoti ka qesh me atë që ke bëti më rëmë. Pra, Allahu xhala xhelalu është kënaq me atë që ke bërti më rëmë, sepse faktikisht është sakrificë. E rastet të tilla në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë shumë. Dhe Allahu xhala xhelalu kur foli për ansarët, çfarë tha? Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. I japin përparësi të tjerëve edhe nëse e kanë të kufizuar për vete. Po mirë, pyetja e thjeshtë. Çfarë bën njeriu që kur i ka gjërat e kufizuara të jetë kaq dorlir? Se nuk është e lehtë kjo punë. Gjithë secili prej nesh i bën llogarit mujore, i bën llogarit vjetore, i shef punët e tjera e tjera. Vetëm se besimi se Zoti do ta kompensojë. Se Zoti faktikisht kështu thot. Se kur njeriu i jep dhe shpenzon, Zoti ja kompenson. Qysh në këtë botë para ahiretit. Thoshte një vëlla musliman, tha kam qenë keq në një moment me tregtin. Ishte bllokuar si duket situata. Një moment tha u bë një muhabet për i punë, feje, çka e till. Tha dhe shpenzova, si më thon 1000 euro. Për Zotin dhe pa kalur gjysma orës. Pa kalur gjysma e orës, ishte bon një gjiro që shkon të 10.000 euro. Dhe kam kuptu tani, që që thotë ki. Dhe kam kuptu tha që sa herët kam këshu thotë, shkoj bëjnë e i pun të hajërët, edhe e di se të të me abi Zotin që të gjithar. A më, qëfar do kjo? Të sigurin atë që ka lajmru Zotin. Ti eshi sigur, ti qetë. Jebe se të ta kumbesoj. Edhe në këtë botë të ta kumbesoj. Si ta përgjëmë e sasem, ma nakas nuk paksohet si një ju. Si me thënë sakrifikon, hirë të Zotit, gjellë gjellalu. Atëherë kjo tem, ka të bëjt i krisht tema sotme me këtë fakt. Po mirë, qëfar lidhje ka kjo tem me rrugëtimin e një ju për të këzotit? Qëfar lidhje ka? Ne po themi udhëtimi për tek Zoti, udhëtimi për në botën tjetër, njëu do të udhëtoj për në botën tjetër. Në mërë që ka shumë lidhje, dy janë lidhjet kryesore, e para është, kër njëu shpenzon, ose jep, ose sakrifikon, kjo do të thotë se nuk i bën përshtypje shumë kjo botë. Pse? Sepse i mendon për përfundimin dhe për të ardhmen. Lidhja e parë. Lidhja e dytë, shpërblimi që Allahu ka përgatit për njëriju, kur jep duke shpesuar shpërblimin e të madhët Zot Gjellë Gjellalu. Kjo, në gjuhën fetare, quhet El Ithar. Pa nuk përbohet fjallë sot këtu për bujari. As nuk përbohet fjallë këtu për sadakan. As nuk përbohet fjallë këtu për zeqatin. Këtu bëhet fjallë për Ithar. Ithar është që t'jep shpërsi. Dhe t'japësh jo diçka që e ke obligim dhe detyrë. Atëherë nëse njëri bën një punë tillë, ku do ta gjesh problemin tek i madhi Zot? Pra është një lloj investimi direkt për ahiretin. Është një lloj investimi që njëri do ta gjej në botën tjetër, pavarësisht se të mirat e saj ose jehonën e asaj që do të ndodhë njëri në botën tjetër, mund të kthehet edhe në jetën e kësaj bote, po ky njeri me këtë që bën nuk ka për qëllim. Ka për qëllim kënaqësinë të madhe të Zot Xhelalu. Në gjuhën arabe kemi dy terma interesant. Kemi termin shuh edhe termin bukhl. Shuh shqip i thon lakmis, ndërsa bukhl i thon kopracis. Kush dallimi mes lakmis
edhe kopracis, ose mes shuhit edhe bukhrit, ka thënë shuhi është të shpresosh diçka që nuk e ke. Ti je lakmitar, pa ngopsh. Ndërsa bukhri është ti je do shtrënguar për atë që ke. Pra lakmia ka të bëjë me diçka që nuk e ke, po ti e dëshiron ta zrotosh dhe ta kesh. Diçka që ti errëson syt. Në çdo moment që ti jepet mundësia, humbasin të gjitha ligjet përballë asaj që ti do ta arrish. Kjo është lakmi. Allahu na ruaj. Nëse kopracia është diçka që një ka në dorë, po nuk e mban me fjalë. Ndërsa Zoti Xhelaluhu në Kur'an thotë: "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Kush shpëton prej lakmisë së tij, prej lakmisë. Lakmia e çon njeriu në kopraci. Iyyakum washuhha fa inna ash-shuhha yahdi ila al-bukhl. Sa të jam se kujdes me lakmin, se lakmia e tepërt e çon njeriu në kopraci. Wa in al-bukhl ahlaka man kana qablakum. Dhe kopracia i ka shkatruar popujt përpara jush. I urdhëroj që të tregohen ndoshtërnguar dhe u treguan ndoshtërnguar, i urdhëroj që t'i kpusin marrëdhënie të fatkeqësore dhe i shkëputen. Allahu na ruaj. Gjojnë këtë ngjarje interesante të një sahabiu. Thuhet se Qais ibn Sa'd ibn Ubadah, njëri prej sahabëve, ka qenë për njerëzët të pasur, po që ndimon të shumë edhe i për të borë që tjere tjere. U smur me një smundi shumë të rëndë. Dhe mendoni njerëzit se kë mund tjetë një smundje e fundit e ti. Mirë po s'po e viziton të kush. Kërë i thonë kështë bo shumë nere. Kështë bo shumë njerë të njerëzit. Shumë njerëz e konsiderojnë në vëlla për hir të Zotit dhe i konsiderojnë të vëllezër për hir të Zotit. Dhe e viziton dikush dhe i thotë, ky thotë, ora thotë, s'po vizitoj njerëzit, vëllezërit. Thotë, s'po vizitojmë vëllezërit. Kishte bërë përshtypje. I thotë ai, si është puna, i thotë. Thotë, aq shumë thotë që ti ke dhënë njerëzit ndjehen tek ti si borxhli. Atëherë këy merr një tallall e paguën, thotë thirr në Medinë, që kush ka diçka ke Qais ibn Sa'd ibn Ubadah, kush ka diçka ke filani, ja ka bëu Allah. Edhe tallalli duke thirr gjithë ditën. Kush ka diçka ke filani, thotë ja ka bëu Allah. Thot atë ditë thot deri në darkë, deri në akşam, ju ka thyr pragu i derës. Ai shumë kanë vizituar njerëzit. Aj shumë mirë kështë e bo me fjallë, aj shumë kështë e pasjenë, sa që aj shumë e kanë vizituaj edhe pragu në derës e kështë në shkatru me fjallë. Aj shumë njëzë janë fut në shpinë e ti. Një dit, i shkon dikush dhe i thot, di i thot një që është më bujarës e sa ti. I thot, këha i thot, kemi qenë thot me filanë, thot një dit në shkret tjërë. Edhe në azunë një beduinë, beduin nga këto që jetojnë shkretir. Edhe thot, jeni ke unë të pak të në tre dit. Thot, dit në parë, në theri një deve. Ursh që ju më thot, kërë përsi një deve, si më thonë për 10 robë. Shumë pak është, më thonë. Shumë pak njërës për kaj shumë mish. Thot, dit në dytë, në theri një tjetëri, tha, mos o filan, se është ajo djeshmja, a e del 3 dit e del, tha jo se unë nuk mund të japë mësafirëve dishka që u boj një dit e që rrinë aty. Këtë punë thëna e boj një dit në 2 dhe dit në 3. Kër e pam nërmen, tha që kuj s'ka nërmen me heqë dorë për i kësaj pune, i tha maroj 3 dit që jonë. I tha jo do të rrini. E rëndësish me tha, në dha leje. E kur bo dilni, më tha,
qetëm marri fetin, i mështollëm të një 100 dinar, edhe ja lamë, se marri vetëm për 3 ditë, të eri 3 deve. Sa në të kjusë pasë pun tjetër me fjerë, ku shi vika, të eri 3 deve dhe i danë 100 dinar. Edhe ikër. Kemi ikë, thotë më gjesë, a ne nga koha e paradites, dikush po në thristën shkretirë, e o njërës ndalonin. Edhe duke arë, duke afru, po u qartësojshmë se ishte filanin. I tha pse ma bot kështu, i tha në të qërë bot, tha pse lat atë, tha për talan, tha mereni, ose për ndryshe mu më quhet mikpritja e dështuar. I tha në këta ne nuk e marrin. E mereni se mereni, e mereni se mereni, tha në zorë i shpatën, tha o të ta mereni këmë për të vrapë. Tha në këta përderi sa shkoj puna deri këtu, pa e mori më mirë. Kanë thënë djetarët, në thënë, sakrifica e një jutë për tjërët, ka të bëjmë e 10 gjëra. Dhe gjitha këto janë plotësimi i asaj që quhet sakrifica për tjërët. Sakrifica e parë, ose i thari i parë, është një ju me vetën e ti. Sakrifikoj vetën e ti për tjërët. Çfarë ka për qëllim ose çfarë kanë pas për qëllim me këtë? Çi do të thotë? Ai vetë e harxhon, i harxhon energjitë e tij, harxhon, si më thon, kohën e tij, mundësitë e tij në dobit njerëzve. Ai ndoshta nuk ka mundësi që t'i japi pasuri. Ai ndoshta nuk ka mundësi të bëjë gjëra të tjera, mirë po vend shfrytëzim çfarë veten e tij në shërbim të njerëzve. Dhe kjo normalisht është një lloj sadakaje, do është një lloj marufi. Si shtot për jamën e sasem, mos në vërësat, thot për e të mirë, sas gjë qoft, edhe duke një mu dikush, dikë që është duke nga rëku barën, kush më pamit jashme nuk është, është ndim për atë, se i vetëm se nga rëkon do të barën, dhe shkoti nga kao tjetër, man peshen, a e nga rëkon, pas të del, nga kao tjetër, se nga rëkonit të për jërë, a për e lale. Ose thot qoft, i duke mush uj, nuk mush e në tate, me ujnë që pëndzjen nga pusi, po mushe e në nati pas taj tatën. Që ka njërës që janë dëdhënë për këtë punë, pa sakrifikojnë dhe bëjnë, ju shërbej njërësve. Këqua sakrifita me vetë vetën për nevojët e tjerve. Ndërkohë që këj mund të lërë ndoshta, mas dorët sa punë të vetat. Dhe nëse një ju nuk lënë diçka prej gjërave të veta mas dore, atër nuk quat më i tharë. Mund quat bujari, mund quhet respekt, a më i tharë është kur njëri normalisht do të preki diçka për nevojave të veta, por siç do të vimë pas, është kush që kjo prekje mos të jetë në kurriz të fesë dhe të besimit. Sepse nuk ka kuptim ti të vijesh në shërbim të njerëzve ndërkohë që prek fenë dhe besimin. Atëherë ky është plan gabim, ke bë llogari gabim. 2. Sakrifica ose kontributi me udhëheqjen ose me postin që ka njeriu. Si dikush është vënë në një përgjegjësi të caktuar, ka marrë mbi supet një amanet të caktuar. Sepse ti je udhëheqës, ti je drejtues, nuk është çështje e lehtë, është përgjegjësi. Në momentin që e merr këtë lloj përgjegjësie, atëherë njeriu obligohet me disa detyrime. Ky njeri që ka këtë pozitë nuk është si çdo individ. Përkundrazi, të gjithë individët janë qafën e këtij. Dhe ky ka përgjegjësi për çdo individ që është nën ombrellën e tij ose nën përgjegjësinë e tij. Ky si mund të kontribuojë? Ka thënë ky kontribon në dy mënyra dhe në dy forma. Mënyra e parë, duke zbrit me detyrën e tij në nevojën e çdo njeriu. E nëse nuk e bën këtë, çfarë thotë ajo mesazhin? Kujt Zoti i ka dhënë për ummetin tim ndonjë përgjegjësi për muslimanët dhe humbet prej tyre, si më thon, zhduket prej tyre, humb kontaktet me ta, Zoti do ta humbi kontaktin me të në botën tjetër. Pra gjithë muslimanët kanë për ta takuar Zotin, ky s'ka për pas mundësi me ta takuar Zotin. Ashtu siç ka ikë njerëzve në këtë botë, ka njerëz tillë. Janë me njerëz, rrinë me njerëz derisa marrin diçka, bëjnë diçka, fitojnë një post,
e fitun, ndryshon numrin e celularit, ndryshon emailin, dhe s'ka internet në botë që me e kap se ku është. S'ka navigator që ta gjej se ku është. Pse? Sepse nuk ja din ai rëndësinë që ka kjo gjë. Allahu na. E dyta, kontributin nëpërmjet postit, duke e lënë atë për atë që e meriton. Nëse është dikush që e meriton, atëherë dikush duhet të rihiqet. A ndodh kjo? Vështirë të ndodhi. A më ka ndodh? Ka ndodh. Siç është rasti i kujt? Kush është ai njeri dhe sahabi për cilin pejgamberi sa ose më tha, ky biri im është zotni. Me të zotit do të vendos paqen mes dy grupeve besimtarë që do të jenë konflikt. Për të kë bëhet fjalë? Për Hasanin, nipin e pejgamberit sa ose më. Dhe me të vërtet, u realizu premtimi pejgamberit sa ose më dhe profecia pejgamberit sa ose më në vitin 40. Por situata mes grupit të Muawijes radiallahu anhu dhe grupit të Hasenit, pra Aliut radiallahu anhu, kështë arrit aty ku nuk bante të më, thot Haseni, biri Aliut, kuj për cilin pejgamberi tha në hutbet xhumas, kuj biri im këtu tha është zotni. Tha unë, zbres nga e drejta ime për të pas khilafetin. Leta marri Muawije. Kështë bëngë të sotë? Pse? Sepse interesat e umetit janë më parsore se sa interesat individuale. Sakrifica me qetësinë tënde. Çdo njeri ka nevojë për qetësi, apo jo? Për një kohë që rehatohet, për një kohë që i përkushtohet familjes së tij etj. Ka njerëz që këtë nuk e bëjnë. As qetësinë për vetët e tyre, as për familjet e tyre ndoshta etj. Mirë po, gjithë këtë që është, gjithë kjo pjesë që është në dispozicion e shfrytëzojnë për njerëzit dhe për t'i bërë dobi njerëzit. El judu bi raha. Rahatlikun, qetësinë tate me e vënë shërbim të tjerëve. Po mirë, pse e bën njeriu këtë punë? E tham pse e bën besimtari këtë punë, sepse ai shpreson që kjo mungesë qetësie dhe rahatie në këtë botë do t'i kompensohet. I than Imam Ahmedit, i than o Imam, kur do të mulesh i herë më u qetësu? Çfarë tha? Ar-raha inda awwali qadamin nad'uha fil jannah. Qetësia ose do të, si më thon, do të pushojmë kur vendosim komën e parë në xhenet. Për këtë arsye kanë thënë ar-rahatu la tunalu bir-rahati. Pushimi dhe qetësia e vërtet nuk fitohet duke pushuar dhe u qetësuar në këtë botë. Kontributi me dije. Dhe kujtë Zotë Gjellizilalu ka dhënë dije, dhe aji e kontribon me dije në ti, ose e jep dije në ti në dobit njerëzë. Dhe nuk ka dyshim se kontributi me dije që ndronë në numrat e parë më të rëndësishëm të kontributit. Pse? Sepse me dije njerëzë të ndryqohen. Njofin Zotin, njofin të uhidin, largohen nga shirku, largohen nga bidatet, njohin adhurimet, njohin se si të adhurojnë Zotin. Gjëja më e mirë që mund bëjë njeriu është kontributi i tij me dijen e tij. Jo vetëm kaq, po ky lloj kontributi dhe ndikimet e këtij lloj kontributi dhe gjurmët e këtij kontributi, sado që të përhapen dhe të zgjerohen, kthehen ku? Kthehen tek Zoti i punës. Ti mund të jesh lodh për dikë, a më mesh përblim vetëm për këtë person që i ke bon në erën dhe mbaroj puna. A më kontributi me dije, nëse ti mëson dikujt diçka dhe aja mëson dikujt tjetër, ja e tjerëve dhe kjo përhapet, pastaj në fund fare çfarë do të ndodhi në gjykimit, gjitha këto do të mlidhen në hesabin tat. Mirë po, kontributi me dijen duhet të jetë ai që jep
kontributin me dijen, duhet jeti kujdeshëm. Për çfarë duhet jeti kujdeshëm? Të shofi situatën, të shofi njerëzit, kapacitetet, perceptimet, kohët, situatat. Sepse dhe kjo nuk është gjë e lehtë. Të kontribosh me dijen, do të thotë të rregullosh njerëzit. Dhe mos tjetë dija e dhënë, shkak që ti të prishësh, apo të hapësh probleme. Atër kjo nuk quhet pastaj sukses në dhënien e dijes. Quhet thjesht çdo shpërblesh për njetin, kurse për gjonat e tjera nuk je i qelluar dhe i goditur. Prej kontributit në dije është që mundohesh të lehtësosh sa më shumë situatën personit që të pyet. Jo duke i bërë haramin halal, po të lehtësosh sa më shumë përgjigjen që ai të kuptojë se si është e vërteta dhe ta përthithi dhe ta zbatoj. Ti japësh më shumë se sa të pyeti ty ai. Që do të thotë, ai ja që percepton do të pyet për diçka shumë të thjeshtë. Ndërkohë që kjo gjë për cilën ai ty po të pyet, mund të jetë pjesë e diçkaje që ka nevojë për të shtjelluar në tërësi. Ose ti japësh përparësi asaj që është më e rëndësishme në pyetjen e tij. A e të pyet për diçka, po faktikisht është diçka më e rëndësishme për të sqaruar se ajo që ty të pyeti për shembull. Se sahabët që erdhën e pyetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, o pejgamberi i Zotit, nëse jemi në det, a lejohet që të marrim ujë, abdes me ujin e detit? Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Al-bahru tahurun ma'uhu al-hillu maytatuhu. Deti, uji i detit, i oqeanit, i lumit, i liqenit, gjitha këto kanë njëjtin kuptim, është i pastër, pastruas. Dhe ngordësirat e ti konsiderohen si të lejuara. Që të thotë se peshkun, s'ka nevoj me e therë me bismila. S'ka nevoj me bo bismila kur ta pastrosh për shenë. Kur ta hash poshtë, bo me tjetër, se që u të ushqim. Ata e pyetën pejgamberin për diçka, dhe pejgamberi më përgjigj për diçka që faktikisht duhet plotësuar pyetja. Duhet parë situata dhe rrethana dhe perceptimi i njerëzve, mos hudh tek njerëzit disa të vërteta që ata nuk i perceptojnë dot. Renditja e dijes, fillosh me gjërat e vogla, pastaj me gjërat e mëdha, me gjërat e thjeshta, pastaj me gjërat e ndërlikuara, edukimi i njerëzve në dhënien e diturisë, gjitha këta janë prej kontributit njeriu me dijen e tij. E nuk ka dyshim se vënja në jetë e dijes marë është një formë prapë kontributi që e numërojnë si kontributi dijes. Pse? Sepse një dije e praktikuar është më e besueshme dhe lën më shumë gjurmë tek zemrat e njerëzve sa një dije e cila thjesht thuhet në teori. Kontributi në përmjet ndërmjetësimit. Që do të thot, dikujt Zotit Gjellë Gjellalu i ka bërë fjalë, ose i ka dhonë një vend besushëm, ose një pozit besueshme të kënjerëzit. Dhe nëse ti mendon se duke shfrytzuar këtë pozit i bën mirë njerëzve, duhet ta shfrytzosh. Dhe kjo është një lloj kontributi. Në gjuhën e njerëzve kjo quhet, si i thonë, kontribosh me fytyrë. Që do të thotë dikush ka punu dhe ka dhonë për një fushë të caktuar dhe s'ka përfituar si gjë për vete. Dhe po e ruan kartën në një moment që do t'i duhet. Apo jo? Dhe nuk e shfrytëzoi për vete, po e shfrytëzoi për dikë. Kjo është kontribut. Kjo është i tharë. Kishte për të marrë një licencë, sepse ka 20 vjetë që kontribon, për shemë. Po s'ka përfitua si gjotë e të një. Dhe kishte vënë synin për të marrë një licencë, për një x gjë, për shemë. Dhe nuk e mori për vete, po e mori për dikë. Pa pas interes, pa pas fitim, se po të marrë fitim quhet pazar, pastaj. Dhe këtë që ai do të fitonte për vete, për shemë, nuk e mori për vete, po u fut për dikë,
Dhe normalisht kjo e humbi shansin e vetme. Pse? Sepse nuk më kërkoj dy herë. Iku një herë, një herë ke shansin. Kjo quhet kontribut, kjo quhet i tharë. I tharë. Kontributi me nderin. Çfarë ka përshëndetim me fjalën kontributi me nderin? Ti bësh halal njerëzit kur të kanë shkel në të drejtat e tua. Si thaj, sahabi o zotë, unë nuk kam gjohë që a me dhonë. Ama kush më ka hynë hakë për i muslimonëve e rëmbo? Halal. Si tha, ku është filani? Tha, mos, ka që nuk dhash gjohë më rëmë. Tha, filani, tha, ja ka pranu zotin, sa da kanë që ka dhonë. Ndërko që gjithë njëzit këshin dhonë, filani ja ka pranu. Ose rastja ti sahabiut me Ibn Omerin, radiallahu ta'ala, anhuma. Kontributi për veten tënde. Ç'është kontributi për veten tënde? Thotë pejgamberi sa sem, çdo njeri për çdo ditë që agon drita është i obliguar që të japë sadaka për nyjat në trupin e tij. Për lidhjet në trupin e tij. Sadaka? Po. Sa janë 360. Sa duhet me dhonë? Atë hepe jam e sëse më tha që së të kaj nuk është tjesht me dhonë lek, po edhe kur bon mirë, edhe kur buzqesh fëtyre në vlajtë muslimon, edhe kur, ose mbas lindjes djelit, dhe nga afërkohës drekës, fali dy rekat namaz, dhe ke shlyer kontributin për trupin tënë, kjo është kontributin ndaj vetës. Kjo është individuali. Çdo ditë duhet të shërbesh vetes tate. Kontributi me zemër gjërsin, ose me të qenit i qetë me njerëzit. Kjo është kontribut shumë i madhë. Po mirë, çfarë kontributi kam unë kur jam i qetë për njerëzit? S'menoj keq për njerëzit. Njerëzit i kam gjithë, i pranoj gjithë muslimanët, i pranoj. Ku është kontributi këtu? Sepse këtë do të ndikonte në prishin në mardhënive, do të ndikonte në zili i në smirë. Në momentin që ti i konsideron gjithë lezër dhe i shërë gjithë njësoj dhe i shërë gjithë dhe dasha mirësi, atëherë kjo është një loj kontributi. Sepse smira, asedi, mësyshi, problemet që lindin kur zemra nuk është e qetë për njerëzit. Kontributi me durimin kur të bëhet pa drejtësi. Kjo është sprov, faktikisht. Kontributi me durim, kur të bëhet pa drejtësi. Sepse njerëzit janë gatuar mbi atë që me që ma boni, po ja bëj. Faktikisht, më e mirë është që ti të kontribosh me durim, ndaj ati që të ka bërë pa drejtësi. Si shtot Zotë Gjele Gjelanu, e nëse duroni, është më mirë për ju. Thotë lejohet hakmarja, me ajtë sa të shbërë pa drejtësia lejohet, e nëse duroni, kjo është më mirë për ju, kjo është më mirë për ju, pra shpërblimi është më i madhë të këzotë të gjelë gjelanu, në qofë se duroni, normalisht, nuk do të ndalim i këtu tani me argumentet cilat flasim për mirësine e durimit, sëpse kemi folë për durimin, ose durimi ka moment tjetër për cilin duhet flasim. Kontributi me moralin dhe me sjelljen e mirë gjithmonë pa kufizim dhe pa kushte. Është e lehtë kjo? Vallai nuk është e lehtë. Për Zotin. Ti je vazhdimisht i sjellshëm, ti je vazhdimisht i buzëqeshur, ti je vazhdimisht i komunikueshëm me njerëzit, nuk është e lehtë. Pse? Sepse ti duhet dalësh nga disa gjëra që janë natyra jote. Ti për shembull ta kesh natyrë hakmarrjen, ti mund ta kesh natyrë këtë apo atë gjë. Në momentin që ti e ushqen veten tënde gjithmonë me buzëqeshje, gjithmonë me sjellje të mirë, me komunikim të mirë, do të thotë se je futur ajo që quhet i tharë. Pse? Ke lënë, i ke hyrë vetë, i ke hyrë hak ose domethënë ke ushtruar presion mbi disa gjëra që janë natyrshmëri ose normale për njeriu dhe për zhvillimin e tij. Dhe në momentin që ti tregosh vazhdimisht i sjellshëm, vazhdimisht i komunikueshëm, vazhdimisht i buzëqeshur, ky është i tharë,
i thari me moralin, me sjellin, me edukatën. Dhe fundit fare, kontributi duke qenë i pa nevojshëm në atë që ndodhët në duart e njerëzve. Kështë kontribut shumë i madhë, që ti jep shoqërisë, që jep... Së ta kesh fare synin të kajo që kanë njerëzit. Po mirë, nëse vjen diçka për njerëzve, duke mos e pas synin të kajo që kanë njerëzit, s'ka problem. Ti nuk duhet ta kesh synin të kajo që kanë njerëzit. Për të ashtu i thotë Zotë Gjellë Gjellalu, Muhammed Sosrëm, Wala të mudenne ajnejke ila ma me ta'na bihi, e zuajgjën min hum, zahërat e në hajatit dunja. Mosë zjatë sytë, tek mija që ne ju kemi dhe natyre nga jeta e kësaj bote. Mosë zjatë sytë, me që kuptimi mosë zjatë sytë? Së lehot me e pa, një makinik zjashtë kur kalon, të ka përqëllim a jeti, mosë shifë, thot? Jo, nuk ka përqëllim mosë shifë, ka përqëllim mosë të lidhet zemra jote ma të gjë. Pse? Zahërat e në hajatit dunja, është zbukurim i kësaj bote. Keni pa në një që da mori x6 me vete, palatin, vilën, pishinën, e mërë një me vete në varë. Se me? Atër zehërë të në hajatit një, zbukurim i kujt i kësaj bote. Latë mu të denë. Pra mos u lidhë, mos e lidhë zemën tate në këtë gjërë. Edhe ti mos të të interesoj, pra kjo është qëllimi, kontribo, duke mos të të interesuar asë gjë nga e që është në duart e njerëzme. As duke mos pas shprejës, as duke mos prit, s'ke lidhje fare. Azizu nefs, ti është krenar, me balë lartë, kështu jeton një ju mje. Dhe kjo është një kontribut, që quhet i tharë, sepse e bon një ju, që mos të ketë fare, si më thënë, aneksim, ose këthim të këtë njerëzit. Me kërë ka punën, me Zotin e njerëzit. Dhe sa e që është nduar të njerëzit, nuk ndikon të këtë qëndrimet e ti, të këtë mendimet e ti, të këtë sjelljet e ti. Sepse normalisht ka njerëzit që ndikohen për kësaj. Për qërë do të tonë, si do të tonë. Po nëse deri sot në vite roga për i tyne, që sot në të flasë kështu, do të thotë se e presin, po qërë do të shien të mitë. Po qëraja, ku dhe gjonë tjere tjere, që ose një ju e manë menin të këto gjonë, atër nuk quhet muthirë, nuk quhet kontribuas, pra, ose sakrifikuas. Këj quhet pazarli. Bon pazar, shef interesat e ku dhe gjonë tjere tjere. Që mund tjenë të sakta, po edhe mund tjenë gabuara. Pse? Edhe mund tjenë gabuara, sepse një ju zakonisht, kur fillon, bon logarit e veta, si e manë kanarit, a ka u vetë. Shë më ndryshë kur ta bënë lovarin tjërët, edhe nëse të hanë hakun, ama nuk t'japin më shumë se që meriton, t'jeshtë sigur. Nështë e njëri kur i bënë lovarit e veta, asë njëherë nuk ja hanë hakun vetës. Gjithë mund të t'japin më shumë, se është gatu njëri ju i tjilë, nuk është në që t'i e madhe. Kanë thënë, kjullë e kontributi, ose kjullë e i thari, se kësho arabisht e shumë e thjesht për të shprepo, do është ta përshtatje në Shqip, ka thënë që ka tre momente interesante. Momente i parë, ti japësh për parësi njerëzve ndaj vete state, po me kushtin që, e thamë në pak në fillim simit sot, po me kushtin që, kjo gjë mos të të prekë fejnë të ndë. Se dikush me njetin se të të bojë mirë, me njetin se duhet kontriboj, duhet sakrifikoj, të ujabi për parësi tjerve, të shërbej tjerve, kush është kushti që kjo mos të prek i fenë të ndë? Nëse prek fenë të ndë, nuk futesh tek ata për cilët Zoti ka thënë në Kur'an, o ju thirune, ala enfusihim, ala u kanë mim kasasën. Ska kuptim, nuk ka kuptim që ti të humbësh fenë, besimin, apo të humbësh adhurimin, sepse thu që unë jam duke të dhënë për parësit tjerëve.
Për këtë arsye ka qenë një çështje që trajtohej herë pas herë është trajtuar dhënia përparësi tjetrit në çështjet e adhurimit. Çfarë gjykimi ka? Çfarë është thënë? Me kru. Të japësh përparësi tjetrit në çështjet e adhurimit. Që do të thotë? Erdhëm në xhami, në safin e parë ka një vend. Dhe je ti dhe dikush tjetër. Dhe ti thua urdhra, po i bën nera ti me një vend që ka ngelë safin e parë. Kjo kanë thënë është me kru. Pse? Nuk ka përparësi në çështjet e adhurimit. Qëse ti ke ardhur përpara majë vendit. Është ndryshe kur vjen dikush që duhet të rimbas imamit, do të mbajë një ligjërat, duhet të jetë afër që njerëz mos e mohabet tjetër, pastaj nuk po flasim për këtë rrethana, po flasim pa arsye. Thotë që mos të prek fen tënde, mos të pengoj ty në rrugën tënde, pa të ke një rrugë. Këtë gjëra nuk duhet pa në emër të bamirësisë, në emër sakrificës, në emër të kontributit për mirë, këtë nuk duhet pengojnë ty nga rruga. Thotë, vëla ju fësit alejke vakten, dhe pa të marë ty kohën, ndaj detyrimeve të tjera. Thoshte Ibn Qayyim ibn Shembull për këtë thoshte, puna e këtij thotë është si puna e atij që një njeri është nisur rrugë diku. Dhe gjatë rrugës është dikush që ka nevojë. Dhe ky shkon në animon dhe masi animoi dhe e kryu hallin, ky ul me atë filloi të bëjë muhabet, e fillon të shkojnë bëjnë muhabet, e fillon të bëjnë muhabet. E ftoi për dreka e nejti, e ftoi për darkë dhe nejti. E harxhoi thotë kohën në udhëtimin e tij tek ky tip. Ky quhet i dobishëm apo jo? Ky quhet i dobishëm. Ky dështoi me sukses, quhet projekti i tij. Pse? Se ky kishte plan për të shku diku. Në qofë se ky e ndimon dhe pastaj vazhdojnë rrugën, shumë mirë. Pa prek, thot, fen, pa të penguar rrugën, pa të penguar rrugën, dhe pa të hargjuar kohën. Gjëhet në njëherë mund të kryen shumë shpejt, atëherë pjesa tjetër është humbje kohë. Shkove e marove hallin, kaq. Atëherë pse duhet ta shoqësh për gjërat e tjera? A e marove hallin? Kishte punë, ndërmjetësove, ja kryeve, ndihmove, kaq. Pjesa tjetër është harxhim kohë. Që do shkosh ke gruaja jote, do shkosh ke fëmijët e tuaj, mund shkosh për vizitë ke prindër, mund bësh punë të tjera të mira sa të dush. Shkalla e dytë është që t'i japësh përparësi kënaqësisë së Allahut ndaj çdo lloj kënaqësie tjetër përveç kënaqësisë së Allahut xhelel xhelalu. Apo flasim për përparësinë, apo flasim për kontributin. Nëse njeriu në një moment përballet me kënaqësinë e Zotit dhe kënaqësinë e krijesave, duhet t'i japë përparësi kujt? Kënaqësisë së Zotit. Tani, këtë punë ne pse po e bëjmë? Ne pse po lodhemi? Për të fituar kënaqësinë e kujt? Kënaqësinë e Allahut. Atëherë kjo kënaqësi e Allahut xhelel xhelaluhu do të jetë mbi çdo kënaqësi. E nëse njeriu nuk bën dot sakt këtë matje, kënaqësia e Zotit dhe kënaqësia e njerëzve, atëherë ky futet tek projekti dështim me sukses. Ka dështuar me sukses. Po vallahi për Zotin. Për këtë arsye ka thënë Imam Shafiu, rahimahullahu ta'ala, ridha nasi ghayatun la tudrak. Kënaqësia e njerëzve, kënaqësia e njerëzit është e paarritshme. Është e pamundur. Edhe më të vërtetë, vëllezër, logjikisht, nëse do të ndodhemi me dy grupime njerëzish, një grupim që është 900 veta dhe grupimi i dytë që është një person. Tani kush është më i lehtë për të kënaqur 900 apo për të kënaqur 1? Që do vla kështu dhe marrën punë. Kurse ke 900, njën e do të thekur, tjetër e do të zirë, tjetër e do të tymosur, njën e do të së bo kështu, së marrën njërë, 900. Dëshirat e njerëzve kështu janë, nërsa kënaqësia e Zotit është një, e përcaktume, e qartë, e thënë, e shkruajtur, e zeza mbi të barë, çdo gjë është e qartë, atëherë merru me Zotin dhe kënaq Zotin, sepse do të qetësohesh. Do të rehatosh, atë kënaqësia e Zotit ka përparësi ndaj çdo lloj kënaqësie tjetër. Dhe kësaj i duhet dhënë përparësi edhe nëse ka në të humbje.
edhe nëse ka në të dhimbje, edhe nëse ka në të dobësim të trupit apo të pasurisë. Normalisht, kënaqësia e Zotit nuk është diçka që arrihet duke qenë mashallah edhe mirë. Kënaqësia e Zotit ka nevojë për sakrificë. Duhet sakrifikojë njeriu në kohën e tij, duhet sakrifikojë njeriu në pasurinë e tij, duhet sakrifikojë njeriu në trupin e tij. Normalisht, atëherë jepi përparësi kënaqësisë Zotit përpara çdo lloji. Kënaqësia tjetër apo dëshira tjetër, edhe nëse në këtë kënaqësi të Zotit do të kesh lodhje, do të kesh mundim, do të kesh harxhim të kohës apo do të kesh harxhim pasurisë, do të kesh lodhje dhe kputje normalisht. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjunu min Allahi ma la yarjun. Nëse ju keni lodhje, nëse ju keni dhimbje, edhe ata të tjerët kanë dhimbje si puna ju, njësoj. Po dallimi mes jush dhe atyre është ju shpresoni prej Zotit atë që ata nuk e shpresojnë. Ti mos kujto se qafirat nuk lodhen. Ti mos kujto se qafirat nuk shpenzojnë. Ti mos kujto se ata nuk kanë dhimbje. Vetëm se dallimi mes nesh dhe atyre është se ne i bëjmë për Zotin dhe shpresojmë kënaqësinë e Zotit, ndërsa ata i bëjnë për interesat e kësaj bote, të cilat mund t'i arrin ose nuk i arrin. Dhe e fundit fare, nëse ta bën Zoti të mundshme që të arrish rastet tila, ta jep Zotit mundësin të kontribosh me një nga këto lojët e kontributit për cilat ne thamë. Dije dhe beso se kjo është prej Zotit madh Xhelle Xhelalu. Beso dhe dije se kjo është prej Zotit. Mos ja atribo këtë gjë vetes tatë. Falëndro Allah dhe thuaj o Zot, ti ma dhe këtë mundësi, ty ta kënë falëndërinë. Mos ja atribo vetes tatë, atriboja Zotit. Falëndroja Allah unë Xhelle Xhelalu. Dhe faktikisht, për çdo adhurim, për çdo të mirë, atributi i takon kujt? Allahu. Nëse largohesh nga të këqijat, nga problemet, atributi i takon kujt? Allahu. Sepse njeriu sado që të mundohet, sado që të mundohet, nëse nuk i vjen suksesi prej Zotit, mund të jetë suksesshëm apo jo? Suksesi është prej Allahut. O ma të ufiqi, illa billah. Alehi të vëkeltu e ilehi, unim, suksesi im nuk është vetëm se në dorë të Allahut, ati im bështetem dhe të kaj vazhdimisht të them, kështu ka thënë njëri për pejgamberëve të Zotit, Xhelle Xhelalu unë po foli për suksesin e ti në jetën e kësaj bote, tha nuk është suksesi im vetëm se në dorë të Allahut, suksesi është në dorë të Zotit. Suksesi për të adhuruar, për të bërë veprat mira, për të përkushtuar, apo suksesi për të larguar nga gabimet, nga të këqijat, nga të metat. Suksesi është dhurat prej Zotit, ja jep kujtë doj për robët ti, i lutëm e Allahu Xhelle Xhelalu që na jep sukses, na falet, na mëshirojë gjitha pa përjashtim. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd, falënderojm Zotin Xhelle Xhelalu, mirësi dhe bekimet e Allahut, qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Normalisht që është në fillim mësimit, kur folëm për iftarin, ose për dhënën për parësi, ose sakrificën, ose kontributin, thamë që kë ka të bëj normalisht me bujarin, dhe dhënja për parësi të tjerëve është frut i bujarisë. Ashtu si që edhe kopratësia është frut i lakmis, pra lakmia prodhon kopratësin, bujaria prodhon dhënën për parësi të tjerëve, ndaj disa të drejtave që janë të drejtat e tua, dhe ne pikrisht për këtë folëm sot të më thënë. Pra bujaria ka frute, frute i bujarisë është dhënën për parësi tjetërit, ndaj gjërave që ty të takojnë dhe ti i meritanë. Nërsa bujaria nuk ka të bëjë me të drejtën e dikujt, ti e jep nga vetja jote.
kurse këtu ti ngushton veten tënde. Gjitha këto pika që ne i përmendëm kanë në vetvete ngushtimin e vet personit. Nërsa bujaria nuk ka të bëjë me ngushtimin. Njëu ka dhe jep diçka për asaj që Zoti Xhelalul ka thënë. Ndërsa i thari dhe në përparësi është kur ti jep diçka që nuk e ke për detyrë. Jo vetëm kaq që nuk e ke për detyrë, po duke ngushtuar të drejtat e tua ose pozitat e tua ose mundësitë e tua për hir të Zotit në të mirë të krijesave të Zotit, pra bëhet fjalë për besimtarët, në të mirë të besimtarëve. Lus Allahun xhelaluhu që të na falë edhe të na mëshirojë të gjithë përparashtim dhe të na bëjë sa të jemi gjallë prej atyre besimtarëve, të cilët japin kontribut në një nga ato pikat që u përmendën. Lus Allahun që të na falë edhe të na mëshirojë për taksiratët, për mangësit, për të metat, për gabimet. Zoti ju shpërblet mirë. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulih Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.